Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do ngele një pa fjalë, kafe turke apo ekspres, ja cila po dëmton shëndetin tuaj. Mira njërës se konsumojnë kafe në mëngjes, pas punës por edhe në mbrëmje. Kafja ka mira mineralet të ndryshme të cila ndikojnë në përmjërsimin e shëndetit, por a e keni menduar ndo një herë se cila kafë është më e shëndechme. Në shtëpit tona, kafja turke është pjesa më e përdiqme jona, por kurimi jarë zakonisht përdorim kafen ekspres. Ne këtu do t'ju stilim dalimin në dobit shëndetësore mes këtyre dy lojeve të kafesë. Dalimi mes kafes turke dhe asaj ekspres. Kafja turke është ajo që ka përqëndrim më të lartë të vlerave të bimës të kafes. Pas i përgatitja asaj ka një hapë, bluarjen e kokrave të pjekurat të kafes dhe zirja e tyre me ujë ndërsa kafja ekspres kalon në disa proceset të tjera. Ndryshimi i parë është koha e pjekjes së kokrave të kafes. Kokrat e kafes ekspres piqen më gjatë dhe më pas shtypen dhe siten për të prodhuar kokriza në madhëstin e rërës, por edhe në përgatitje ndryshojnë pasi në aparate bëhet të largimi i këtyre dy mineraleve që ndodhen tek kafja, kafestoli dhe ka kaholjani kush nuk duhet të konsumoj kafe turke. Njërzit të cilët vuajnë nga kolesteroli i lartë ose kanë në familjen e tyre rastet të sëmundjeve të zemrës, këto dy minerale janë vërtet të dëmshme. Kafja turke përmban 7.2 mg të kafestoli dhe 5.4 të kaolianit, ndërko që kafja ekspres përmban vetëm një miligram substancë. Këta janë njërzit të cilët nuk duhet të konsumojnë kafe turke dhe qëfar u shkakto në organizëm. Ta shmë e dim që kafja ka vlera të pas dhe vëndësueshme shëndecore. Kafja ka mira mineralet të ndryshme të cilat ndikojnë në përmjërstimin e shëndetit tonë por a i kishit me nduar ndo një se cila kafë është më e shëndechme. Në shtëpin ton, kafëja turke është një nga shoqërues dhe të përdiqë mëris. Vetëm kur jemi në lëvizje, duhet që të mjaftohemi me kafën ekspres. Madje, askujt nuk i ka shkuar në mëndje për të zëvëndëstuar kafën turke me ndo një loj tjetër. E keni me nduar ndo një herë merë një të njëjtat vlera, kur pini një kafe ekspresi edhe kur pini kafe turke, e vërteta është dhe jo të gjitha lojet e kafes kanë të njët vlera. A të herë, njërësit të cilët nuk duhet të konsumojnë kafe turke janë ata të cilët vuajnë nga së mundjet e zemrës, kolesteroli i lartë edhe tensioni i lartë i gjakut. Dhe gjithashtu, këto dy substancat të cila ndodhen të kafja, rrisin në reziku në sëmundjeve të zemrës dhe kafja gjithashtu rrit nivelin e kolesterolit dhe përbër një rezik shumë të madhë për shëndetin tuaj. Êshtë vërtetuar se kafja munde që të zvogëloj reziku në zhvillimit të disa lojeve të sëmundjeve dhe madje mundë të ndihmoj edhe në humbjene peshës por në disa njërës dhe rezultati do të mungoj dhe mundet që të ketë pasoja negative me marjën e kafeinës, ja kush duhet që t'i kushtoj vë mëndje pyrjes të kafes, njërëzit të cilët vuajnë nga së mundjet inflamatore të zorëve. Kafeina munde të përshpejtoj tretjen dhe gjithashtu të rrisë shanset për diare, e cila është një nga simptomat kryesore të sëmundjeve inflamatore të zorëve. Nëse keni glaukoma, presjoni intraokular mundet të rritet të këpersonat të cilët kanë glaukoma dhe kur konsumojnë kafe nëse duhen besuar kërkimet, prandaj ekspertët këshilojnë që të reduktohet marja e kafeinës apo edhe të shmanget, por mendoj se nevojitën kërkime shtes. Nëse keni në fshigës të i për aktive, jo të gjithë e dim se është mirë të mos pim një filxan të madh kafe për para një udhëtimi të gjatë veçanërisht nëse nuk mund të shko një leht në tualetë. Marja e kafeinës vetë munde që të përshpejtoj punën e fshikëzës dhe prandaj do t'ju duhet që ju të urinoni më shpesh. Nëse nuk pini kafe shpesh mund të jeni shumë më të ndjeshëm ndaj kafeinës. Persona të cilët vuajnë nga së mundjet e zemrës, duke qënës të kafeina mundë që të shkaktoj një rritje të me një hershme të presionit të gjakut dhe të përshpejtoj punën e zemrës është rëndësishme që gjdo person i cili ka probleme me zemrën të jeti kujdeshëm dhe sigurisht të flasë me një mjek se sa kafe mundet që të pi. Gratë shtatë zëna, shoqata Amerikane e ginekologjistë Gjithashtu këshillon që gratë shtatë të mos pinë më shumë se dy filxan kafe në ditë për të reduktuar rezikun e abortit dhe lindjes të parakoshme. Me gjitha të, një studim i publikuar ka treguar vitin e kaluar se nuk ka sasti të stigur të kafeje për gratë shtatë dhe se qdo grua shtatë Duhet që të flasë më parë me ginekologu në saj se sa kafe mundet që të pi. Nëna gjithën duke qënë se kafeina është një stimulues dhe diuretik është e mundur që një nën e cila ushqenë fëmijën e saj me gji të vuaj nga dehidratimi, pra ndaj ekspertët këshilojnë që kafeina të shmanget në këtë fazë ashtu si në shtazani nëse vuani shpesh nga diareja. Disa njërës pin kafe direkt pasi zgjohen për të funksionuar zorët e tyre, por kjo efekt nuk është i dëshirueshëm për njërësit të cilët kanë shpesh diare. Ndoshta, zgjidhja më e mirë do të ishte kafja pa kafein, me gjitha të gjdo lëngë është i mirë dhe i dëshirueshëm dhe i stimulon tretjen. Personat të cilët kanë epilepsi. Edhe pse ky është një studim shumë i vogël dhe një studim i kohëve të fundit zbuloi se konsumi i kafes shoqërohet me sulme të shpeshta, por sigurisht që nevojiten më shumë studime. Nëse keni epilepsi, bisedoni me një neurolog se sa kafe duhet që të pini. Njërzit me që të gjumit. Êshtë e qarë që pas një natë pa gjumë, fillim njështë do të kapni një filgjan kafe, por pikërisht këj zakon mundet të qoj në një rreth vicios pa gjumësie dhe lodhje për gjatë gjitë ditës. Edhe nëse mendoni se kafja e pas ditës, nuk ju prishë gjumin, në fakt mund të bëj këtë. Këshilla është që të pini kafe në fundit 6 orë parës të ju të shkoni në shtrat. Njërzit të cilët vuajnë nga angthi ose së të sulme të panikut. Kafeina është një stimulues që mundet që të përkejsoj angthi dhe nëse të vuajnë i shpesh për ti. Mundet të reduktoni marin e kafeinës para lejmërojnë ekspertët. Mirë po, parës dhe të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.